Zë Bajraktari, faleminderit shumë që na keni pritur këtë në një. Faleminderit ju se keni ardhur me na vizitue, faleminderit për kujdesin e juj. Faleminderit shumë. Tani ju ndër vite jeni një prej figurave më të njohura të komunitetit shqiptar amerikan që keni mbajtur gjithmonë lidhjen me Kosovën edhe keni punuar për Kosovën e për ngritjen e çështjes së saj këtu në SHBA. Në vitin 2025 tash po flasim, në çfarë pozite janë shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe cila është lidhja që mbahet me Kosovën? Po, mendoj se komuniteti jonë në Amerikë është ndër një komunitetet ma të ngritna, të organizuar, po foli për gjitha komunitetet në botë, për shqiptarëve. Komuniteti jonë ka dëshmue tash 100 e sa vite për kombin tonë dhe për vendin tonë. Sikur e dini, edhe në luftën e parë botërore, komuniteti jonë ka lujt një rol të madh për në konferencën e Versailles, ku kanë marrë pjesë për ku si gjindet sot Shqipëria, me presidentin Woodrow Wilson. Komuniteti jonë, kohë pas kohe, ka lujt një rol të rëndësishëm. Ky komunitet tash 40 vitet e fundit, po mendoj se ka lujt një rol shumë interesant, ose një rol kyç, ku sot Kosova gjindet e pavarur, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi NATO. Komuniteti jonë ka qenë pranë, ka ndihmuar në këto, në gjitha periudhat tash 50 vitet e fundit ose 40 vitet e fundit. Në këtë periudhë, raporti ndërmjet Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës, pas ndryshimeve, qeveria e Kosovës ende nuk është, pas zgjedhjeve, ende nuk është formuar, ndërkohë kemi një administratë të re në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë ka ndryshuar, si janë aktualisht raporti ndërmjet Kosovës dhe SHBA-së? Por në Washington ka ndryshime për çdo 4 vite, ose për çdo 8 vite. Kanë ndrru shumë. Qeveria e kalume, qeveria e Joseph Biden, kem prit shumë se do të ndihmon shqiptarët në Ballkan, me gjithë se ka qenë një mik i shqiptarëve, por nuk ka arrit të ndihmoj shumë Kosovën këto 4 vitet e fundit. Tash ka ardhë qeveri e re e presidentit Donald Trump, një qeveri se ka qenë ma herët, por një qeveri me mjaft energji, me mjaft vizion, ka ndryshime pozitive, ka ndryshime ndryshi prej qeverisë kalume. Po shpresojmë se një Amerikë e fort ekonomisht, një Amerikë e fort ushtarakisht, një Amerikë e fort politikisht, do të është e mirë dhe për vendin tonë, për shqiptarët në Ballkan, si në Kosovë, si në Shqipëri, si në Maqedoninë e Veriut, shqiptarët në Luginën e Preshevës. Unë mendoj se po presim si do të është pozitiv për neve. A keni vënë kontakte me administratën e re, pra si komunitet shqiptar këtu, për ta kuptuar se cilat janë politikat që do të ndjekë administrata e presidentit Trump ndaj Kosovës dhe shqiptarëve në rajon? Po, komuniteti jonë në për Amerikë është shumë aktiv sa i përket në Amerikë s'pari, po edhe për vendin tonë. Na kena shumë miq, jo shumë miq, po kena miq në këtë qeveri tash. Për shembull, komuniteti jonë në Texas kanë miq, ku kryetari i CIA-s, Van Cliff, është një mik i shqiptarëve. Komuniteti jonë ka pas kontakte ma herët edhe me Marco Rubio, ministri i punëve të jashtme. Kena kontakte me kongresmen dhe senator si gjindën në pozicionet në Partisë Republikane. Joni Ernst prej Idaho është kryetarja e Komisionit për Ushtri në Senatin Amerikan. Ajo ka qenë një kohë, ka qenë në Kosovë as a in the military, ka qenë në atë kohë. Kjo është një mike e shqiptarëve. Mike Waltz është National Security Advisor të President Trump. Ky ka disa miq amerikanë si na i njohim, po përpjekem të kem kontakte, po përpjekem të punojmë për ta, për të ndihmu Kosovën, për të ndihmu Shqipërinë edhe. Maqedoninë e Veriut edhe Malin e Zi. Gjitha trojet shqiptare në Ballkan. E tani, një prej kërkesave që vjen nga Kosova dhe është anëtarësimi i Kosovës në NATO, a besoni që administrata e re pra e ka ushtarakisht mund ta ndihmojë Kosovën që mund ta ketë një vizion për ta afruar Kosovën për anëtarësim në NATO? Po mendoj kur na vetin neve çka është gjaja ma interesante për Kosovën, kur bisedojmë me miqtë tonë në Washington, unë edhe shokët e mi, një pjesë prej Texas, prej Michigan, prej New Yorkit, e viseve tjera, gjaja ma kryesore si na kur bisedojmë me ta, u tregojmë se duhet të bojmë çmos se Kosova të bëhet pjesë e NATO-s. Nëse Kosova bëhet pjesë e NATO-s, friga nga Serbia i heket popullit të Kosovës, ku populli i Kosovës jashtë edhe mrena të fillojnë me koncentrue për të ndërtu vendin, ndërtu ekonominë, për të ndërtue mos me pas frigë nga lufta, nga problemi si për gjithë muj ose për çdo 6 muj, Serbia kërcënon Kosovën edhe popullin e Kosovës. Një prej atyre që është diskutuar edhe duke marrë parasysh mënyrën se si presidenti Trump është e ka nisur këtë të re këtë mandat është mundësia që trupat amerikane të tërhiqen nga Kosova që është diskutuar disa herë, a duhen kosovarët të kenë frikë dhe çfarë do të thoshte në fakt edhe për raportin ndërmjet Amerikës dhe Kosovës një tërheqje e mundshme e trupave amerikane të NATO-s. Po, Kosova tash 25 vite ma shumë është e lirë, 18 vite është shtet. Kosova duhet të bëjë çmos e të organizohet se një ditë këta trupa nuk do të jenë aty. Nuk do të jenë trupat e Amerikës, nuk do të jenë trupat e Evropës. E, duhet të bëhet çmos, bëhet përgatitje, se nesër ta, këto trupa nuk jenë aty, na jem zot të vetvetit. Na duhet bëhet zot, duhet bëhem zot të vetvetit, e, ushtarakisht, politikisht, ekonomisht, me gjitha gjanat prej A deri në Z. Kosova duhet t'i kryjë detyrat e veta. Megjithatë, për këtë raportin e veçantë ndërmjet Amerikës dhe Kosovës do të ishte një goditje, apo jo, në rast se ndodh që ose të largohen disa trupa ose të Bundesliga ta ketë më pak rëndësinë që e ka aktualisht edhe për shkak të simbolikës së raportit ndërmjet Kosovës dhe Amerikës. Po, mu sa di, nuk ka, nuk kem ndigjue se po flitet për me i hek trupat amerikane nga Kosova. Na kem pas shpesh bisedë me miqtë tonë në Washington, si edhe në State Department, si edhe në Kongres edhe në Senat. Amerika dhe Kosova kanë një miqësi thellë, një miqësi ndoshta gati 40 vjeçare. U po foli prej viteve 90-ta deri tash, vitet 80, fundet vitet 80-ta. Unë nuk e shoh se mund t'i hekin gjithë trupat, por kohë mas kohë këto 20 vitet e fundit, kohë mas kohë ka pas ramje, ka pas ngritje. Ka pas një kohë ku kanë qenë ndoshta 500 ushtarë amerikan. Ka qenë një kohë ku kanë qenë 5000 ushtarë amerikan. Ka ngritje ramje, por prap Kosova duhet të bëjë çmos për mu bo zoja vetvetes, të bëjmë çmos të jena pjesë e NATO-s, pjesë e një familje ushtarake, ku mos të kem vesvese se dikush nesër do të çohet dhe të na sulmon. Për ne ka ndodhur një mrekulli për shqiptarët, Shqipëria është NATO, është fenomenal, Maqedonia e Veriut NATO, edhe Mali i Zi NATO. Në këto tri vende, Shqipëria krejt shqiptar, Maqedonia ma se gjysa shqiptar, edhe Mali i Zi një pakicë shqiptar. Por është fenomenal kur janë këto tri shtete, janë NATO në kufi me ne, të ne ki Greqi, ne ki shtete tjera. Por prap, Kosova ushtarakisht, politikisht e ekonomisht, populli i Kosovës i ka zgjedhë liderët e vet. Këta liderë duhet të përgatitin vendin edhe terrenin. Se nesër nuk janë trupat amerikane aty, të jena të zot të vetvetit për me mbrojt vendin tonë. Ekonominë duhet ta forcojmë. Edhe qeveri njerëzit si kanë zgjedh. Populli i Kosovës ose populli në Shqipëri duhet të bojë çmos për të rregullu vendin, për të mbrojt vendin. Miqtë mund na ndihmojnë, por Kosova duhet të bëjë detyre, duhet të kryjë detyrat e veta. Duhet të forcojnë shtetin e tyne, demokracinë, ushtrinë, edhe politikën e jashtme. Duhet të bojnë çmos për të harxhue mjete për mi pas një politikë diplomat të fort në tërë botë. Duhet të bëhet çmos. Dhe pikërisht këtu ka një përshtypje që është zbehur roli i lobit shqiptar në Amerikë, që lobi serb është në pozitë shumë më të mirë, që po punon dhe po shpenzon më shumë se sa lobi shqiptar. A është përshtypje e gabuar kjo, zoti Bajraktar? Po, unë mendoj se këtu janë ndoshta dy handicap. Unë mendoj se komuniteti jonë është aktiv, por mundet me qenë edhe ma aktiv në kohë se qeveria jonë, qeveria Kosovës edhe qeveria Shqipërisë, janë ma shumë aktiv në Washington edhe New York. Na kem pas shpesh biseda me njerëz në qeverinë e Kosovës edhe Shqipërisë, po qeverinë e Kosovës ku i kena lut për të shpenzu mjete, për të pas diplomat, për të pas njerëz në Washington edhe në New York se si veprojnë edhe punojnë. Na e kena ambasadën tonë në Washington, por nuk është mjaft kur ata i kanë 4-5 vetë në aty. Ambasada në Washington duhet të ketë 20-30 vetë, si punojnë 7 ditë në javë, 365 ditë më vitit, ose ma shumë. Njëjtin koncept duhet bëhet edhe në New York. Është si përfaqe e madhe si duhet mbuloj i ki Kombet e Bashkume, edhe Washingtoni ka një sipërfaqe të madhe ku duhet me mbulue politikën amerikane. Këtu, që shpo ndëgjojmë, nuk e di, po që shpo ndëgjojmë, Serbia është shumë më aktiv në shpenzimet e tyne, në lobimin e tyne, në veprat e tyne. Komuniteti jonë mund të kryjnë shumë punë, po komuniteti jonë nuk mundet me kry punë si qeverisë Kosovës i takon. Qeveria Kosovës duhet të kryj punë të veta, punë të Kosovës, na jena këtu për me ndihmue, po na nuk mundëm me fol në emën të Kosovës këtu, në emën të kryeministrit, në emën të presidentit, në emën të parlamentit. Kosova flet, njerëz si ka zgjedh Kosova, ata folin për vend. Ata duhet të kryjnë detyrat e tyre. Dhe ju i keni kaluar shumë qeveri, pra që prej gjitha qeverit, prej pas luftës keni pasur bashkëpunim me gjitha, keni qenë, a ka ndryshime, nëse mund të dhoni, pra qeveria e fundit e 4 viteve, a ka qenë më pak bashkëpunuar se sa të tjera, cila ka qenë qasja ndaj ndihmës që komuniteti shqiptar mund të japë në raport me raportet me SHBA? Po na kem bashkëpunu më shumë qeveri edhe para lufte me qeveria presidentit Rugova, qeveria Bujar Bukoshit, kryeministrit, por kjo qeveri, qeveria e kaluar tash, se qeveri tash momentalisht në Kosovë, po pretet më bo qeveria re, ka pas shumë ramje nga koordinimi mes komunitetit ton dhe qeverisë. Kur foli qeveri, foli kryeministri dhe qeveria aktuale në Kosovë. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka bo një punë të mirë, edhe po bon një punë të mirë, një thuja udhëtimi i saj, prezentimi i saj për Kosovë, edhe në Washington, edhe në New York, edhe në Amerikë, këtu, edhe thuja në vise tjera, është fenomenal për të mirën e vendit. Po ka qenë mirë se edhe qeveria të kryjnë punë të veta, ku do të bojnë prezentimin, obligimet se i kanë, detyrat se i pret Kosova për me krye njerëz për jashta në Washington, në Londër, në Bruxelles, në Gjermani, në gjitha këto vende, duhet të kenë ekipa speciale për të bërë diferencën. Sa është e nevojshme që qeveria e re ta ndryshojë qasjen, pra kushdo që bëhet kryeministër mund të jetë Kurti 3 në fakt, sipas rezultateve, por me ndryshimet e mëdha. me gjithë botën, me administratën Trump, cilat sipas jush duhet të jetë qasja e qeverisë së re në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Po, ka qenë mirë me bo ndryshim sa ma shpejt. E dyta, me shtua korin diplomatik. E treta, me u dhonë mundësit, ambasada në Washington duhet të ketë financat për me punu dhe me veprua. E tjetra si është ma kryesore për qeverinë e Kosovës, ose gjithë qeveritë Shqipërisë dhe në Macedoninë e Veriut, duhet bojnë çmos të marrin në punë këshilltar ose njerëz si i përngjajnë asaj kohe. Tash është Trumpi dhe Partia Republikane në qeveri, duhet të marrim këshilltar dhe njerëz ku veprojnë, ku janë afër Trumpit edhe afër republikanëve dhe qeverisë republikane. Kur thëmë në esencë është sikur kur je në biznes. Ki nevojë për avokat, merr avokatin. Ki nevojë për doktor, merr doktorin, arkitektin. Duhet me angazhu një pjesë njerëz si i kanë lidhjet, e din se si veprohet edhe si spjegohet në emën të Kosovës për me spjegue problemin e Kosovës, ose gjenjen e Kosovës, ose sfidat e Kosovës. Na, më është tjetër gjo kur unë jau spjegoj nga Kosova, ose ti, tjetër gjo kur është një njeri i pamvarën, ku jau spjegon, jau mush menen se si mi bo diferencën, si mi zjedh problemin, se Kosova nuk ka shumë sfida, ka disa sfida si duhet krye, sa ma shpejt. Të një duhet me këshyrë me gjetë njerëz, avokat ose këshilltarët, si duhet, se si kryhen ato sfida pa dëmtimin e Kosovës, edhe pa dëmtimin e marrëdhënieve mes Kosovës edhe mes Amerikës. Pra keni frikë që nuk do të jetë në vëmendje fare Kosova për shkak të Ukrainës, të Gazës, të krizave të tjera me Kinën, tarifat me Kanadan, me Meksikën, pra që as administrata e re nuk do të japë vëmendjen e duhur Kosovës dhe Ballkanit. Mund të bëhet. Administrata e kalume presidentit Biden ka pas shumë probleme në për tërë botë dhe në Amerikë, nuk ka pas vëmendje deri me një pjesë e diplomatëve kanë qenë të karrierës ulët, si kanë biseduar për Kosovën. Mund të ndodhë edhe ajo, për arsye se na Kosova duhet t'i kryj punët e veta, duhet t'i obligimet e veta, duhet t'i bjen disa njerëz ku biseda Kosovës do të është në tavolina ku, ose në biseda për të mirën e vendit. Duhet bëhet çmos. A kanë pasur preferencë shqiptarët në zgjedhje ndërmjet Trumpit dhe Harrisit? Kanë parë disa janë organizuar edhe kanë bërë fushat për Trumpin për të zgjedhur. Shumë shqiptar, shumica shqiptarëve kanë bërë campaign për Trumpin, prej Michigan, mendoj se kanë qenë faktor. Trumpi e ka fitu Michiganin, po e ka fitu me pak vota. Unë mendoj se shqiptarët në Michigan kanë luajtur një rol pozitiv atje. Në Texas kanë qenë, me gjithë se Texas ka qenë Republican, por kanë qenë disa venda ku shqiptarët kanë luajtur rol pozitiv. E kanë bërë, besoni, për shkak të Amerikës, për shkak se jetojnë këtu dhe politikat e tjera më të mira, apo për raportin me shqiptarët në Kosovë? Po, mendoj se së pari kanë bo se jetojnë në Amerikë, ekonomia këto kohë të 4-5 vitet të fundit, mas Covidit nuk ka qenë si duhet. Tani, prapë po thëmë, adin, shqiptarët po jetojnë në Amerikë dhe po punojnë në Amerikë dhe një Amerikë e fort është e mirë për gjithë neve. Tani, mendoj se e dyta pikë ka qenë Kosova, Shqipëria dhe viset tjera. Komuniteti jonë, për shembull si unë edhe shumë shokë të mi këtu në New York edhe në krejt Amerikë, si në Texas, si në Michigan, si në Massachusetts, në këto vende, po punojmë çmos energjinë tonë me shfrytëzue, si Amerika do t'jetë afër kombit shqiptar. Kur them kombi shqiptar, do t'jena afër me shqiptarët e Shqipërisë, me Shqipëri, me Kosovë, me Macedoni dhe me viset ku jetojnë shqiptarët. Energjinë. Për politikën e jashtme bojmë çmos me i majt Amerikën Washingtonit afër. Mu për veti kur m'vetin më thojnë çka janë dy pika ma interesante për ty. Një është Kosova me qenë pjesë e NATO-s. E dyta, po shfrytëzoj energjinë e gjitha miqtë si kam, e gjithat energji si e kam, me majt Washingtonin afër Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë dhe viseve shqiptare. Me qenë të koncentrum, me punu së bashku, me qenë të kujdesshëm se çka ndodh në ato vende për neve. A ka investime të shqiptarëve të Amerikës në Kosovë, në Shqipëri? A mund të ketë më shumë? Ekonomikisht. Besoj mund të ketë në t'ardhmen, janë bo disa investime, në Kosovë kena bo investime, unë kom investu me dajën tim Rustem Gecaj në 2004, 2005, 2006, Kosova s'ka qenë shtet, kena investu me miliona dollarë në atë kohë. Ka investime, mund të ketë ma shumë investime në t'ardhmen. A janë kushtet që nuk i lejojnë, pra a duhet qeveritë të ndjekin politika që ua lehtësojnë investitorëve, jo vetëm nga Amerika, por edhe nga shtetet e Evropës? Po mendoj se për Evropë nuk e di a din, po sa i përket Amerikës, me qenë se na jena pak larg. Largësia e bën ato të vetën. Në Evropë je ma afër, je 2 orë, je në Kosovë, 2 orë je në Shqipëri, 2 orë në Maqedoni. E, pak ma kollaj për të investuar, për të punuar. Por unë shpresoj se në t'ardhmen do të ketë edhe nga Amerika ma shumë investorë, ku do të investojnë në disa lami. Por edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe në vise shqiptare, ku gjinden shqiptarët, është një birokrasi ku me konkurrue nuk është e kollajt me ardhë prej Amerike me konkurrue. Është një, me gjithë se ata nuk e thojnë e nuk doket, po është një gja ku ata po i mbrojnë investorët e vetë në vise, në Kosovë, në Shqipëri, po i mbrojnë ato pozicione, po i mbrojnë ato gjana, është pak shumë zor me depërtu në gjitha këto vende. Ok, një pyetje të fundit, cilat janë pritjet për Shqipërinë? Zgjedhjet do të mbahen në maj, Kosova i pati zgjedhjet të si zakonisht të organizuara mirë, të qeta, edhe pse ka disa dyshime dhe po bën hetime për disa vota. Po cilat janë pritjet për e komunitetit këtu për Shqipërinë? Po mendoj kjo hera parë për Shqipëri jo, ka ndodh mirë, një gjë e shumë e madhe, ku shqiptarët për jashtë Shqipërisë kanë drejt vote. Me gjithë se nuk u kanë dhonë kohë për të regjistruar, nuk e kanë dhonë kohë kadalimi, birokratizmi, por është bo mirë si kanë drejt me votue, me fillue, me mësue për në t'ardhmen ose për tash. U mendoj se Shqipëria momentalisht gjindet një rrugë gabushme, me gjithë se Edi Rama po manë gjithë qeverinë një njeri. Është kriju një shtet thuja si vetëm një parti, një partijak, një shtet. Në atë vend nuk ka hajrë, e kena pasë, s'ka pas hajrë gjatë 50 vitet e Enver Hoxhës, ka qenë një parti në pushtet. Nuk ka hajrë për rritje, për investime, nuk ka hajrë në këtë vend. Po lus qeverinë e Shqipërisë si të bëjë çmos, me mos t'i keq përdorojnë votat, të lejojnë popullin të dalin në zgjedhje, të zgjedhin ata njerëz dhe do të vjen një pluralizëm në Shqipëri, një demokraci në Shqipëri, ku gjithë bota do ta shikoj se një shtet jo i korruptuar, një shtet me gjithë pjesë demokratike për vend, për mirën e vendit. Ka qenë mirë dhe të balancohet, mos jetë një shtet, një partijak shtet. Ka ndodhë një mrekulli e mirë për troje shqiptare, po foli Shqipëria pjesë e NATO-s, ku para 20 vite ti se ke menu, ose 30 vite, Kosovën para 30 vite ti se ke menu se do t'jetë shteti pavarun, Maqedoninë e Veriut me qenë NATO, Malin e Zi me qenë NATO. Kjo mrekulli si ka ndodhë, duhet lejohet, do t'jem real. Do të jem afër shohishoj, të krijojmë një, një vend demokratik, një, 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 një komb demokratik ku është për të mirën e vendit dhe të popullit, tani edhe për të mirën e kojshisë, tani edhe për të mirën e botës. Është sentiment i shqiptarëve të Shqipërisë këtu në SHBA që opozita duhet fitojë, pra që duhet ketë një ndryshim të qeverisjes në Shqipëri? Shumicën e njerëz që folin në komitetin tonë këtu nga Shqipëria, edhe gjithë shqiptarët mendojnë se opozita duhet të fitojë, duhet të kem pluralizëm. Ka ardhë koha për ndrrim. Sikur ka ardhë koha për ndrrim në Amerikë, mendoj se ka ardhë koha për ndryshim në Shqipëri. Jeni më më direkt sa i përket Shqipërisë, më pak direkt sa i përket Kosovës. Pse? Dhe, po ndoshta edhe nuk ju pyeta, por e, e, ideja që Vetëvendosja fitoi sërish votat 40%, ë a u kërkua edhe aty ndryshim, e kishte 51%, tash i fitoi 40%, prapë do ta bëjë Vetëvendosja qeverinë. Po jo, po prap në Kosovë ishte ndryshim. Populli foli. Ata i kishin 51%, tash nuk e kanë 51%. Por prap kanë më shumë se sa LDK-ja dhe PDK-ja bashkë. Ma shumë kanë, po prap nuk e kanë ato si kanë pas. Ka ardhë ndryshimi edhe në Kosovë. Ka pas ndryshim, dikush ka pas ngritje, dikush ka pas ramje. Edhe tash duhet të ulen partitë politike, me bo çmos, të krijojnë një qeveri me dy tretat në parlament, ku shumë sfida i pret Kosova, shumë punë për të krye për popullin e Kosovës. Ju besoni që duhet të ketë një qeveri me 80 vota, pra që LDK-ja i bie në fakt Vetëvendosja të marrë njërën prej partive të mëdha në qeveri. Unë un mendoj, mendoj se kjo qeveri si vjen, ka mjaft sfida si presin. Me shku NATO, është kryesore. Ekonomia, problemi me Serbi, Në kohë se krijohet një qeveri ku i kanë dy tretat, ose mund të funksionojë për t'i kry punë si i pret për, për vendin. Populli jau kanë dhonë votat për me kry punë si takojnë popullit dhe vendit Kosovës. Një opsion është që të bëhet qeveria e opozitës, pa Vetëvendosjen, që LDK-ja, PDK-ja dhe AAK-ja të bëhen bashkë. E, ka qenë, ka qenë mirë të vendoset edhe të kryhet. A, a bëhet opozita bashkë, a s'bëhet opozita bashkë, a bëhet dikush prej opozite me Vetëvendosjen, ka qenë mirë të kryhet. Ka qenë mirë të kryjnë qeverinë edhe të fillojnë punën. Se Kosovën shumë sfida e presin. Në Amerikë ka pas ndryshim, ndryshim pozitiv. Amerikanët presin prej qeverisë Kosovës me pas ndryshime pozitive për të mirën e vendit. Duhet jena gati. Duhet jena gati ose me thonë po, ose me thonë jo. Po duhet jem gjithë bashkë për me thonë jo. Nuk bën një me thonë jo, tjetri po, ai tjetri kënej, andaj kënej. Duhet, kur vjen Kosova, kur vjen çështja e vendit tonë, populli i Kosovës ose liderët e Kosovës duhet të jenë bashkë për të mirën e vendit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për juve. Faleminderit për kujdes.